Përshëndetje shikues të Channel One, mirë se erdhët në Infomorning në këtë hapësirë mediatike dedikuar krejtësisht informacionit dhe pa humbur kohë do të nisim me materialin e parë. Kryeministri i vendit Edi Rama ka mbajtur një konferencë për shtyp gjatë pasdites së djeshme lidhur me shtyrjen e statusit të vendit kandidat. Duke folur me rezerva për vetë Bashkimin Evropian, Rama premtoi se për 6 muaj që vijnë do të ndërmerren reforma të thella. Kjo sipas tij do të bëjë që asnjë vend Euroatlantik të mos ketë dyshime në dhënjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Ashtu siç kishte paralajmëruar, kryeministri i vendit Edi Rama ka mbajtur një konferencë për shtyp pas ditën e së mërkurës ku ka dhënë qëndrimin e tij për shtyrjen e statusit kandidat për Shqipërinë në qershor të vitit 2014. Duke bërë një ekspoze të gjithë ngjarjes së një dite më parë, kreu i qeverisë ashtu si në rrjetin social të Facebook-ut nuk la pa shprehur rezervat ndaj vetë Bashkimit Evropian. Megjithatë, sipas Ramës, ky vendim vetëm e rrit vendosmërinë për reforma të thella shtet ndërtuese dhe ndryshime rrënjësore e cilësore në çdo fushë. Ky vendim vetëm e rrit vendosmërinë tonë për reforma të thella shtet ndërtuese dhe ndryshime rrënjësore e cilësore në çdo fushë, në mënyrë që gjithkush në Shqipëri të prek vimësisht rezultatet e reja të mirë qeverisë sonë, në të mirë të vendit dhe të çdo qytetari. Sipas kreut të qeverisë, mbyllja në vetvete e BE-s, karshi shpejtësisë së ndryshimit të botës nuk e bën BE-n as më të fortë, as më të sigurt. Rama shprehu keqardhjen pasi sipas tij procesi historik i zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe fati evropian i vendeve në proces, siç është edhe vendi ynë, po ndërlikohet nga rrethana të brendshme politike në ndikim negativ të forcave ekstremiste. Padyshim që nuk ishte vendimi më i mirë që familja evropiane mund të merrte për vendin tonë. Po me siguri, as për rajonin nuk ishte vendimi më i mirë. Nuk kishim ndërmend të festonim si fitimtarë, nëse vendimi do të ishte ai që shqiptarët prisnin me plot drejtë. Bota po ndryshon me shpejtësi dhe ka gjë dim të gjithë. Ashtu si kundër me siguri të gjithë e dim se mbyllja në vetvete e BE-s, karshi shpejtësisë ndryshimit botës, nuk e bën BE-n as më të fortë, as më të sigurt. Prandaj nuk mundet mos e shpreh edhe keqardhjen që procesi historik i zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe fati evropian i vendeve në proces, siç është vendi ynë, të ndërlikohet nga rrethana të brendshme politike apo vigjilje elektorale vendesh antare, ku në ndikimin negativ të forcave ekstremiste, problemet me ekonominë, emigracionin apo papunësinë kthehen artificialisht në penges e politikës europiane të zgjerimit, që është suksesi më i madh në historinë e transformimit të kontinentit evropian. Në fund, kryeministri i vendit premtoi vazhdimin e thellë të reformave, duke bërë të mundur që askush të mos ketë më asnjë alibi për të penguar kandidaturën dhe më tutje antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka bërë publike dhe arsyet pse ka pranuar pra shtyrjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Sipas saj, fillimisht duhet të vendosen ligje të mëtejshme për reformat. Sikur se ishte deklaruar më herët, edhe deputeti Bundestagut Gjerman, pjesë e grupit të Kristian Demokratve, Gero Storjohan, duket se vendimi i Gjermanisë për dhënjen e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian për Shqipërinë është përcaktuar në zyren e kancelares Merkel. Në deklaratën e saj të parë qeveritare për mediat, kancelare e Gjermanisë Angela Merkel, duke pronocuar për politikën europiane, shpreu rezerva lidhur me procesin hapjes së negociatave të antarësimit mes BE-s dhe Shqipërisë. Sipas mendimit të kancelares Merkel, ende nuk mund të shpresohet për bisedimet e antarësimit në BE. Fillimisht duhet të vendosen ligje të mëtejshme për reforma, tha kryetaria e Partisë Kristian Demokrate në deklaratën qeveritare në Berlin. Megjithatë, në deklaratën e saj për media thuhet se Gjermania dhe BE-ja do të vazhdojnë të mbështesin qeverinë në Tiranë në përpjekjet e saj për reformat, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit. Më herët deputeti gjerman Gero Storjohan kishte deklaruar se 6 shtete anëtare të BE-s kanë vështirësi lidhur me vendimarrjen e tyre për t'i dhënë statusin e vendit kandidat për antarësim Shqipërisë. Ai paralajmëroi se qëndrimi i Gjermanisë është i kushtozuar nga vendime të mëparshme si Rumania dhe janë këto raste që e bën Gjermaninë të jetë më e kujdesshme në marrjen e vendimit.
Një tjetër super skem mashtrimi është zbuluar nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve me mbështetje të prokurorisë së Tiranës. Kjo e fundit ka lëshuar plot 15 fletareste, ndërsa 8 persona janë vënë tashmë në pranga. Të akuzuarit mendohet se kanë mashtruar me rimbursimin e TVSH-s duke I shkaktuar shtetit një dëm prej 26 milion dollarësh. Drejtoria hetimit tatimor në bashkëpunim me task forcën e prokurorisë kanë zbuluar një skem mashtrimi me TVSH, duke lëshuar kështu edhe 15 urdhër arreste. Kjo super skem e cila I ka kushtuar buxhetit të shtetit një dëm prej 26 milion dollarësh, kryhej nëpërmjet krijimit të kompanive fantazm, ndërsa në pranga kanë përfunduar administrator të disa kompanive të njohura në Tiranë dhe rrethe të tjera të Shqipërisë. Deri më tani janë arrestuar 8 persona, bëjnë me dije burimet nga policia, ndërsa për njërin është dhënë masa e sigurisë me arrest shtëpie. Të arrestuar janë administratorët Avni Hoxha, Gjergj Lami, Ilir Almeta, Josif Kadria, Ramiz Veizaj, Kadri Rama, Robert Hoxha dhe Hava Muçollari. Ndaj kësaj të fundit është vendosur masa e sigurisë arrest shtëpie. Personat e arrestuar dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë krijuar subjekte tatimor fiktiv, nëpërmjet të cilëve deklaronin veprime financiare dhe kanë arritur të përfitojnë në mënyrë të palishme rimbursimin e TVSH-s nga ana e administratës tatimore. Nga veprimet procedurale ka rezultuar se personat e arrestuar janë administratorë të kompanive të konsideruara të nivelit të dytë, të cilët operojnë në veprimtarinë e mbledhjes dhe propunimit të skrapit. Këta persona dyshohet se kanë krijuar në mënyrë fiktive subjekte të konsideruara të nivelit të tretë, nëpërmjet të cilave deklaronin se kishin kryer aktivitet shitje-blerje. Hetimi është thirrur në disa qarqe, Tiranë, Elbasan dhe Lezhë. Ky nuk është rasti I parë I përfitimeve ilegale nëpërmjet skemave të mashtrimit të TVSH-s. Më 7 nëntor, policia vuri në pranga ish drejtoreshën e kontrollit tatimor në drejtorinë rajonale tatimore Tiranë, afër Dita Hysa dhe ish inspektori I procedurave të rimbursimeve Tahir Kuka. Mësohet se arrestimi I këtyre zyrtarëve lidhet me procedurën e rimbursimit të TVSH-s, duke I shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 5.6 milion dollarësh. Seanca në Komisionin Parlamentar të Sigurisë për miratimin e buxhetit të vitit 2014 për Ministrinë e Brendshme është kthyer në një seancë debati mes pozitës dhe opozitës në lidhje me çështjen e vrasjes së dy vëllezërve Çollaku në Greqi. Të pranishëm ishin ministri Sajmir Tahiri dhe deputeti I Partisë Demokratike Flamur Noka. Seanca në Komisionin Parlamentar të Sigurisë për prezantimin e buxhetit të vitit 2014 për Ministrinë e Brendshme është kthyer në një seancë debati mes pozitës dhe opozitës lidhur me vrasjen e dy vëllezërve Çollaku në Greqi. Fillimisht Komisioni I Sigurisë ka nisur normalisht nga puna. Ministri I Brendshëm Sajmir Tahiri ka prezantuar buxhetin, I cili sipas tij pritet të ketë efekt drejtpërdrejt në rritjen e sigurisë, pasi nga ky buxhet përfitojnë rritje pagë rreth 93% e uniformave blu. Unë besoj ky buxhet I përgjigjet domosdoshmërisë për të garantuar jetën dhe pronën e qytetarëve. Një rritje të spektakolare, do thoja, kanë rrogat e punonjësve të policisë shtetit. 93% e punonjësve të policisë shtetit, që janë nivelet e poshtme, nivelet zbatuese le të themi, dhe pastaj ngjiten në hierarkinë e gradave në policinë shtetit, përfitojnë rritje pagë deri në 25%. Rritja më e madhe e pagave në historinë e policisë shtetit. Nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike është paraqitur një kërkesë drejtuar ministrit Brendshëm për një seancë dëgjimore në lidhje me dy vëllezërit Çollaku të vrarë në tokën greke dhe sigurisht të akuzuar si trafikant apo dhe mkeq, edhe si vrasës. Ministri nuk raporton për këtë çështje, ne nuk preferojmë të marrim pjesë dhe do të kthehemi kur ministri na thotë që është I përgatitur dhe ka sensibilitetin njerëzor për të dhënë shpjegime për këtë çështje. Një minutë. Tani për duhet të sqaroj. Opozita ka praktikuar Komisionin e Sigurisë me arsyetimin se ministri I Brendshëm Sajmir Tahiri nuk ka dhënë shpjegime për vrasjen e dy vëllezërve Çollaku nga policia greke. Por I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi I deputetit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Spartak Braho, I cili deklaroi se me deputetin Noka kishte rënë dakord që ministri Tahiri të raportonte për këtë ngjarje pas vitit të ri. Mazhuranca ka miratuar vetëm me votat e saj projekt ligjin për disa ndryshime në sistemin e taksave vendore dhe tatimin mbi vlerën e shtuar. Ish ministri I Financave u shpreh se ndryshimet në ligjin aktual do të ndikojnë në rritjen e informalitetit dhe të taksave të biznesit të vogël. Komisioni I Ekonomisë dhe I Financave miratoi me votat e mazhurancës projekt ligjin për disa ndryshime në sistemin e taksave vendore dhe atit të tatimit të vlerës së shtuar.
Përsa i përket projekt ligjit të ndryshimeve të taksave vendore së vendës ministri I financave, u shpreh se nga këto ndryshime pritet të rriten të ardhurat e qeverisë me mbi 1 miliard lekë. Kjo paketë fiskale ka si qëllim krijimin e një mjedisi fiskal të drejtë të ndeshëm dhe nxitës për individin dhe biznesin ekonomik publik. Paketa fiskale vendore synon lehtësimin e biznesit të vogël duke hequr taksa vendore të biznesit të vogël. Kjo masë do të ketë efekte të vërteta në ekonomi e mbi 60 subjekteve të biznesit të vogël. Nga kjo masë, logaritet që efekti neto në subjekte të biznesit të vogël ketë mbi 1 miliard lekë, shifër e cilat në pjesë madhe do shkojnë në investime në këtë sektor. Nga ana tjetër, deputeti opozitës Ridvan Bode u shpreh se ndryshimet në ligjin aktual do të ndikojnë në rritjen e informalitetit dhe të taksave të biznesit të vogël. Fshat elektorale dhe demagogjinë e qeverisë, pjesa që është përfolur më shumë, sepse biznesit të vogël do të paguajë sa gjysma e asaj që paguante më parë. Ky ndryshim rrit në mënyrë thelbësore taksat për biznesin e vogël. Sigurisht që informaliteti, mos deklarimi, mos marrja e faturave, fshehja e çmimeve do të rriten më tej. Akuzat e ish-ministrit të financave u kundërshtuan nga kryetari I këtij komisioni Erion Braçe, I cili pohoi se projekt ligjet e reja pritet të ulin taksat e bizneseve të vogla. Do të vijojmë lajmet nga rajoni arrestimi I tre djembëve të tre ministrave turq ka sjell dhe reagimin e vet kryeministrit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Ky fundit në një dalje publike u shpreh se nuk I trembet kërcënimeve apo alatëve të pista të cilat kanë si qëllim përçarjen e qeverisë. Kryeministri I Turq Recep Tayyip Erdogan ka reaguar pas arrestimit të 52 zyrtarëve të lartë në akuzat e korrupsionit të nivelit të lartë. Erdogan u shpreh se nuk I trembet kërcënimeve apo aleancave të pista, të cilat kanë si qëllim përçarjen e qeverisë. Ata që mbështeten nga forcat e errta të brendshme apo të jashtme nuk mund të ndryshojnë drejtimin e Turqisë. Ata nuk mund të ndryshojnë rregullat e Turqisë. Turqia nuk është një vend që mund t'i bëhen operacione apo kirurgji. Mes personave të arrestuar gjendet e tre djemtë të ministrave turk, djali I ministrit të brendshëm Muammer Güler, aty ekonomisë Jafer Kalkajan, dhe ajte I mjedisit Erdogan bajraktar si dhe persona me influencë brenda policisë dhe shërbimeve sekrete. Operacioni në kuadër të hetimit për dhënje dhe marrje rushfeti me qëllim manipulimin e tenderave publik, cilësohet si sfidë ndaj autoritetit të kryeministrit turk Recep Tayyip Erdogan. Në krye të operacionit qëndron një klerik islamik, Fethullah Gülen, sipas analistëve turk. Ata shprehen se arrestimet dhe shkarkimet që I pasuan përbëjnë një problem të ri dramatik në politikën turke, apo dhe brenda vetë partisë. Gjatë së mërkurës, 5 shefa policie të Stambollit u shkarkuan nga detyra, të cilat ishin të përfshirë në arrestimet e kryera një ditë më parë. Nga Turqia do të zhvendosemi në Itali, aty ku autoritetet e italiane kanë nisur hetimet në ishullin e vogël të Lampedusës pas publikimit të disa videoje ku keq trajtohen emigrantët që vinin nga vende të tjera. Në këto video, emigrantët detyroheshin të zhvisheshin në temperaturat e ulta të dimrit, ndërsa një person I spërkaste me dezinfektues. Kanë nisur hetimet për trajtimin e emigrantëve në qendrën e pritjes në ishullin e Lampedusës. Mediat italiane kanë publikuar pamje të cilat tregojnë trajtimin e emigrantëve në qendrën e pritjes. Ata detyroheshin të zhvisheshin lakurisht në sy të shumë personave në temperaturat e ulta të dimrit dhe një person I spërkaste me dezinfektues. Refugjati sirian I cili është edhe personi që bëri videon, tha se emigrantët po trajtohen si kafsh. Sipas tij, çfarë ndodh është pjesë e përpjekjes për të luftuar sëmundjet e lëkurës apo zgjeben. Burrat ashtu dhe gratë duhet të nënshtrohen këtij dezinfektimi çdo ditë. Menjëherë ka reaguar kryebashkiakja e Lampedusës, Gjuzi Nikolini, e cila tha se video e tregon qendrën të shndërruar në një kamp për qëndrimi dhe e gjithë Italia duhet të turprohet. Kryetaria e Parlamentit Laura Boldrini tha se trajtimi ndaj emigrantëve nuk është I denjë për një vend të civilizuar. Në këtë kamp janë vendosur emigrantë nga Afrika dhe Lindja Mesme, të cilët përshkojnë me bark detin për të mbërritur në Itali. Fluksi I emigrantëve që përpiqen të mbërrin në Bashkimin Evropian është shtuar pas luftës civile në Siri, trazirave në Egjipt dhe vendeve të tjera arabe apo të Afrikës. Me rastin e ditës kombëtare të shtetit të Katarit, ambasadori I këtij shteti në Shqipëri Yusuf Alsaj organizoi një pritje madhështore ku të pranishëm ishin politikan, artistë, diplomaci dhe përfaqësues të medias. Me rastin e ditës kombëtare të shtetit të Katarit, ambasadori I këtij vendi në Shqipëri, Yusuf Alsaj, organizoi një pritje madhështore. Diplomat, përfaqësues të qeverisë dhe politikës, por edhe të ekonomisë, të artit dhe të kulturës, janë bërë pjesë e kësaj pritje të organizuar në një ditë të rëndësishme për shtetin e Katarit.
Katari është një ndër shtetet që ka investuar në Shqipëri përmes disa projekteve në infrastrukturë, në sektorin energjetik, në shëndetësi, turizëm, arsim e fushat të tjera. Sigla paralajmëron gjithë një pasqyrimin e shtypit të ditës se do të nisi me njerë me gazetën Shekulli e cila faqen e saj të parë me titull kryesor blokohen makinat me gjoba. Ministria e Brendshme shton dushkime, debitorët nuk do të lejohen që të koalidojnë mjetet. Deputet të Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike debat me ministrin për borxhin 5 milion euro, Tahiri paralajmëron heqjen e shpërblimit për fëmijët e porsalindur. Borxhi shkon në 5.3 milion dollar, vjen ky shkrim në faqen 2. Ish shefi i shtabit Gërdeci, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i japin strehim politik Luan Hoxhës. Generali u dënua me 5 vjet burg për shpërdorim detyre. Me 1 janar të 2012-s u largua bashkë me familjen drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Avokati i tij Ibrahim Lahi konfirmoi dje dhënien e azilit. Lexoni këtë shkrim të detajuar në faqen 4 dhe 5 të gazetës Shekulli. Atentati plagoset Shefqet Kajmaku, babai i kreut të Partisë Socialiste në pres, vjen ky shkrim në faqen 3. Skema e vjedhjes mashtrim 26 milion dollar me faturat fiktive të TVSH-s, 20 flet arreste. Lexoni në faqen 11. Opinion, perspektiva e Shqipërisë duhet të mbetet europiane. Në faqen 8 të kësaj gazete do të keni mundësinë të lexoni këtë shkrim nga Teuta Vodo në të përditshme në Shekulli. Akuzat ekstradohet Enver Dondolaku, antar i bandës famkeqe të Lushnjës në faqen 3. Më në brondësi të gazetës Shekulli do të lexoni deklarata e kryeministrit Edi Rama, debatet për statusin, Rama pohon se do të bëjmë shtet në faqen 6. Maturantët e Tiranës, 2 orë në ditë si polis trafiku, projekti më i ri i policisë rrugore në bashkëpunim me drejturit arsimore ka nisur në Tiranë, Elbasan dhe Durrës, pritet të shtrihet në të gjithë Shqipërinë, vjen ky shkrim në faqen 14 dhe 15. Renis Gjoka në festival në këngës do të sjellë tranzicionin, këngëtari zbulon detajet e këngës pjesëtare në festivalin e 52 të fundvitit. Ikën Djellza Kolgesi, Gjesila Berberi, Mariela Meta dhe Klea Huta në krah të Enkel Demit, vjen ky shkrim në faqen 16 dhe 17 të gazetës Shekulli. Shuhet në moshën 65 vjeçare aktori Fatos Sela, në faqen 2 do të keni mundësinë të lexoni mbi veprimtarinë artistike të këtij aktori dhe të gjitha detajet rreth këtij shkrimi. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme, përdhijuar më njëherë me të përditshmen Koha Jonë, në të cilën do të keni mundësi të lexoni. Fillon vala e arrestimeve në tatime dhe në dogana, zyrtar të lartë, administrator kompanish tatimor, doganier dhe kompani mediatike kanë vjedhur 10 milion euro, nuk duhet të ndalojnë dëshkimi ligjor, por edhe më lartë tek urdhëruesit ministror të tyre në faqen 3. Integrimi, reagimi politikës shqiptare pas jos së Brukselit në faqen 2 speciale, martesat e njerëzve të famshëm që kanë zgjatur më pak në faqen 19, festat zjarri shkatoron ndimat për 400 ndjetim në faqen 9. Intervista Aleksandër Gashi, virtuozi shqiptar që konsiderohet pasuri artistike në Itali, vjen ky shkrim në faqen 11. In memoriam, një lamtëmire parakoshme për aktorin Fatos Sela në faqen 6. Do të shohim të tjera shkrime nga zhvillimet politike. Opinion, statusi pas status në faqen 9. Filip Çakulli nderohet me çmimin e karrierës. Do të keni mundësinë të lexoni detajet e këtij çmimi në faqen 2. Vlerësimi, shkrimtari Farid Balliu, diplom ekselence nga Ministria e Jashtme e Rumanisë në faqen 16.
Gjykata inkuizioniste në Bruxelles dënon në kombin shqiptar, vjen ky shkrim në faqen 6 opinion, a është klima e përshtatshme për investimet kineze në Shqipëri, do të mund të lexoni në faqen 7. Nga shëndetësia, zhurmat në vesh, si të ruajmë dëgjimin në faqen 17, ndërsa nga sporti, Xhaka fiton në shtetësi shqiptare, gati të vishet kuqezi. Messi, Ronaldo, Neymar, Van Persie në kërkim të rekordeve. Janë këto zhvillimet nga sporti që do të keni mundësinë të lexoni në brëndësi të gazetës Koha Jonë në faqen 22 dhe 23 të saj. Dhe me këtë shkrim kemi përfunduar dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jonë për ditën e sotme. Pra, ju kemi njohur me titujt kryesor të kësaj të përditshme. Përdhiuar menjëherë me organin e lëvizjes socialiste për integrim është gazeta Integrimi, e cila e hap faqen e saj të parë me titull kryesor Kreu i deputetëve të lëvizjes socialiste për integrim. Vendimi për statusin rrug paktim për integrimin në bashkimin europian. Petrit Vasili pohon se shtyrja statusit më shumë për gjësi dhe detyrime, të gjitha detajet të këti shkrimi do të mund të lexoni në faqen 23 në brëndësi të gazetës Integrimi. Eduard Kukan vazhdoni kështu me pozitivitet integrimi bëhet për shqiptarët në faqen 4. Ministria e integrimit Klajda Gjosha do të vazhdoj me përkushtim punën për integrimin në faqen 5. Edmond Panariti Durrës inspektim për pastrimin e kanaleve që përmbytin zonën në faqen 7. Ambasadori sekuj për statusin bashkimi Europian e një progresin vazhdoni në këto rrugë në faqen 2. Shohim të tjera shkrime koment, statusi, le të vazhdojmë të realizojmë reformat nga Muhamet Basho në faqen 11. Refuzimi i statusit vazhdoni reformat Gjermania ju mbështet nga Angela Merkel në faqen 6. Kompania më e re aviacionit Alp Control në faqen 7, Aginasto, aviacioni sektor me potencialet të jashtëzakonshme. Me këtë shkrim ne kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Integrimi për ditën e sotme. Ishte gjithçka që kjo e përditshme ka publikuar në faqen e saj të parë dhe do të kalojmë menjëherë në një tjetër gazetë. Është e radhës Gazeta Shqiptare, në të cilën do të mund të gjeni biseda para aksidentit. Vëllai Oldashit donte të kishte një vajzë. Intervista Ardian Oldashi, Sokoli e donte jetën, i dërgoi letër Çelentanos. Do të vijojmë me të tjera shkrime më në brëndësi të gazetës Shqiptare, vëllai deputetit të Partisë Demokratike lajmin madha djali i tij Koli falte ata që e tradhtonin. Ardiani për ditëlindjen e tij pardje këndova dy këngë të Çelentanos ndjej boshllëk. Nga Aurora Koromani vjen ky shkrim në nder të ish deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashit i cili humbi jetën në një aksident tragjik. Kryeministri Rama statusi jo mirë për Ballkanin në faqen 8, Rushdia Burg 5 komisionerëve të djathtë në faqen 12, emrat kush përfiton kredi nga bashkia në faqen 11, Kristof Frashëri, historian, s'mund të fshihet emri i Enverit, vjen ky shkrim në faqen 27, ndërsa zbulohet mashtrimi me blerjen fiktive të skrapit, falsifikim bulash dhe formularesh supervjedhja 26 milion dollar 10 në pranë nga dorëzimi faturat fiktive të TVSH-s merrni paratë e buxhetit nga tatimet. Vjen ky shkrim në faqen 6 të gazetës shqiptare. Shohim më në brëndësi të kësaj gazete në opinionin e ditës do të keni mundësinë të lexoni nuk e morëm dot apo nuk na e dhan statusin. Përgjigjen e kësaj pyetje do të keni mundësinë ta lexoni nga mentor Kikia në faqen 29. Dhjetoristi Shensi Rama i dha leka meksit Gjaje Sadonti këtu në faqen 14 ky shkrim dhe nga moda Joni Peqi dua lëngmishi me limon djelza kishte më shumë kërkesa se vaqja. Vjen ky shkrim në faqen 26 është mendimi i stilistit të njohur Joni Peqi në lidhje me largimin e djelza Kolgecit nga prezantimi i festivalit në Radio Televizionin Shqiptar. Dhe me këtë shkrim dedikuar kulturës dhe zhvillimeve më të fundit kulturore në vend, ne kemi përfunduar dhe titujt kryesor të gazetës shqiptare për të vijuar menjëherë me një tjetër të përditshme. Do të jetë radhës gazeta Dita në cilën do të keni mundësinë të gjeni Nuk don Pashaj Kallaballëk. Është ky
titulli kryesor i gazetës Dita i ilustruar në karikatur me foton e kryeministrit Edi Rama, ndërkohë që më në brëndësi të kësaj gazete do të keni mundësinë të lexoni miliarder duke ndenjur në shtëpi 7 biznesmenët që fituan 26 milion dollar me faturat false të TVSH-s. Skema dhe lista e të arrestuarve Braçe ka një skem të tretë 20 milion euro, vijon në faqen 9. Dokumenti ekskluzive nga Bedri Islami, letra fundit e Adem Jasharit në faqen 11, letra e dërguar 15 vjet më parë në 17 vjetor të vitit 1997, 3 muaj para se legjenda e luftës në Kosovë të vritej botohet për herë të parë në faqen 11. Në brëndësi, ja çfarë acaruese, ja ç'është acaruese te kjo opozitë në faqen 7, Italia sjell në pranga Enver Dondolakun, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i japin azil politik generalit Luan Hoxha, paketa fiskale për barnat e karburantet. Janë këtu të gjitha shkrimet të cilat do të keni mundësinë të lexoni në brëndësi të gazetës Dita, ndërsa nga arsimi do të gjeni mësuesit kontroll 600 kontratave dyshohet për shkelje kriteresh në punësim. Analiza e Diramës mbi statusin dhe një version amerikan për vende si Shqipëria, dy shkaqe që kanë të bëjnë me vetë Bashkimin Evropian, sipas Viktor Malajt. Europa, kurva e motit, jo Shqipëria e ligave e shekujve, përgjigjet Mustafa Nano. Nevoja e njerëzve të ndershëm brenda sistemit të drejtësisë, detajet e një propozimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vende si Shqipëria, prokuror dhe gjykatësi të jenë të huaj, sekuestrim pasurive të pajustifikuara të politikanëve që vinë pas ndryshimeve të vitit 1991. Vion ky shkrim në faqen 4 dhe 5 të gazetës Dita. Për tre ministri, 19 njoftime për vende pune në administratë, lexoni në faqen 17. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme, për të kaluar me njëherë tek një tjetër e përditshme. Do tjetë e radhës gazeta Rilindja Demokratike, në cilën do të lexoni titujt kryesor të kësaj gazete dhe shkrime sigurisht që do të mund t'i gjeni më në brëndësi të saj. Rama dhe Meta drejtojnë gishtin tek armiku i jashtëm, është ky titulli parësor i gazetës Rilindja Demokratike për të vijuar më pas në 10 vendet me çmimin e naftës më të lartë në botë, mbi 2000 lekë litri. Rama, suksesi i qeverisë, shtyrja e statusit në qeshor dhe jo në dhjetor. Dy kushtet të parashikuara të Brukselit nga Bledi Kasmi në faqen 13, mos shpresoni, është ky titulli kryesor i gazetës Rilindja Demokratike i bashkëshoqëruar me foton e kancelares gjermane Angela Merkel. Rritja e akcizës së rikthen kontrabandën, bankat nuk kreditojnë biznesin, është ky një tjetër shkrim dedikuar zhvillimeve ekonomike në vendin tonë. Do të keni mundësinë ta lexoni në faqen 6 të kësaj gazete dhe investitorët e huaj Rama na mashtroi. Paralajmërohet shkurtimi mira vendeve të punës. Janë këto të gjitha shkrimet e pasqyruara në faqen e parë të gazetës Rilindja Demokratike, po ashtu do të mund të lexoni edhe emrat e qytetarëve që marrin kredi për shtëpi nga bashkia në faqen 16, reagimi i Berishës për Ramën, fajin për statusin e ka Europa në faqen 2. Kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike. Kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike për të vijuar me njëherë me pasqyrimin e të tjerave gazeta për ditën e sotme. Do tjetë e radhës gazeta shqiptarja.com, në të cilën do të mund të lexoni buxheti 2014 dhe paketa fiskale, si do të paguhet taksa e shtëpive. Ajo për biznesin e vogël e të madhë, gjoba tatimore, tatimin mbi të ardhurat dhe tatim fitimi. Taksat e reja, çmimi i naftës shkon në 210 lekë për litër, ilaçet më të lira nga 1 prill i vitit 2014 taksohen më rënd, cigaret dhe pijet alkolike. Mbaron epoka e taksës së sheshtë, nuk solli rezultate. Vjen ky shkrim në faqen 2 dhe 5 të gazetës shqiptarja.com.
Në rubrikën satir politike, integrimi ynë si qilimi I Penelopës në faqen 20, antikorupcioni I asesi në faqen 15 nga Afrim Krasniqi. Vjen ky shkrim në koment do të mund të lezoni acari holandez në Shqipëri në faqen 15, ndërsa mëtej në një report se ku I luftoni korupcionin deri në muajin qeshor 2014, interkoneksioni e blokoj Berisha, Rama jep ok për kukës Prizren në faqen 20 evazioni, zbulohet vjedhje 26 milion dolar me firmat e skrapit, vion ky shkrim në faqen 12. Do të shohim të tjera shkrime më mbrënsi të gazetës shqiptarja.com, monstra e shijaku të rëfimi norje si e vrava Aishën në faqen 11, skandali Alpetrol I dha 100.000 dolar qyllë të vës të frangajt, vion ky shkrim në faqen 9. Dhe kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të gazetës shqiptarja.com, deri të momente jemi në një pjesë të pasqyrimit të shtypit të ditës, do të shkëputemi vetëm për pak minuta publicitet për të rikthyer sërish me të tjera të përditshme, me të tjera informacione dhe rubrika, ashtu sikur se çdo ditë tjetër edhe sot në Infomorning. Në shkojmë në publicitet. Jemi rikthyer së bashku në studio e radhës është gazeta Standard në cilën do të lexoni refuzimi I statusit përballë Ramës, pse s'na pranoi Bashkimi Evropian, Rama forcat ekstremiste brenda dhe jashtë Brukselit na bllokuan në faqen 4. Bashkia e Tiranës, emrat e 200 familjeve të pastre që marrin kredi të butë, do të keni mundësinë ta lexoni këtë shkrim në faqen 17, mandatet e ministrave, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, ja deputetët e rinj që I zëvendësojnë në faqen 5. Kuvendi ndryshimet në sistemin e taksave ja korrigjimet e bëra nga ekonomia, ky shkrim të cilin do të mund ta lexoni në faqen 10, gjobat e makinave, stërka I përplaset me tajirin problem për deputetët në faqen 5, ish deputeti I Partisë Socialiste pa post për Aleat Dalipi, zëvendës ministër I zhvillimit urban, lexoni në faqen 13. Skema e mashtrimit 26 milion dollar nga ribursimi të VSH-s në pranga 8 persona në faqen 21, atentati eksploziv lokalit të Fation Dautit, ja dyshimet e policisë në faqen 12. Vinin gjoba Afrofe, përfitonin 65.000 lek, arrestohen 15 faturist. Do të keni mundësinë ta lexoni këtë shkrim në faqe 17, homazh shuhet Fatos Sela, aktori dhe njeriu I buti teatrit në faqen 23. Bileta, pse nuk e ham dot karotën e Europës nga Artan Fuga, do të keni mundësinë ta lexoni këtë shkrim në faqen 19. Shohim mëtej, paketa fiskale, Basha, qeveria po fshin hartën e investimeve të huaja në faqen 3. Në suplementin Eros dhe Psikologji, pse gratë mund të flirtojnë me një burrë, cili seks e konsiderojnë më të mirë, si bëhen ball njerëzit e parësueshëm, vjen ky shkrim në faqen 13 dhe 15 të gazetës Standard. Dhe kemi mbyllur këtu titujt kryesor të gazetës Standard për ditën e sotme. Për të vijuar më njëherë me një tjetër të përditshme është e radhës së gazeta Telegraf, në cilën do të keni mundësinë të lexoni deputetët falso në bordorone e parlamentit. Është ky titulli parësor I gazetës Telegraf për ditën e sotme, për të pasuar mëtej nga të tjera shkrime. Si politika e ditës, Sajmir Tahiri I merr lekë të qumshtit të porsalindurve, Edmond Haxhinasto, aeroporti I ri në jug të Shqipërisë, ja tregtarët e skrapit që kanë përvetësuar 25 milion dollar në faqen 6. Intervistë me profesor doktor Niko Pano, si e ndërtuam kaskadrën hidroenergjetike mbi lumin Drin, Komisioni Shqiptar e Jugoslav dhe marveshja vitit 1963, roli I Radovicës, Stratobërda, Fraudit, Hoxhës e të tjerë, Skavica dhe drejta juridike ndërkombëtare, lexoni në faqen 14. Në opinion do të gjeni vizioni I ri për sportin nga Lindita Nikolli në faqen 21, përbërja gjykatave administrative në faqen 19, heroj që u vra për Florën në faqen 11. Nga aktualiteti, Tiranë plagoset me armë, babai I kreut të Partisë Socialiste, emigracioni, statusi evropian dhe leja afatgjatë për ndalimin e tumorit të gjirit me kime për alergji në faqen 9 deri në faqen 22 do të keni mundësinë të lexoni detaj e këtyre shkrimeve nga kronika dhe aktualiteti si dhe këshilla mjekësore. Në suplementin në pena shqiptare do gjeni Alfred Mojësiu, Reshat Arbana, Mirush Kabashi dhe Irini Qiriako, Laboria mbetet më adhetarja në faqen në 18 Pëllumkulla, memorial për artistin martir kujtim
Sparo vogli tregim nga kujtim Bashi vjen ky shkrim në faqen 17 poezite panjohura nga Lazgush Puradeci vjen në faqen 16 në rubrikën Politikanët dhe Paparacët fushat arrestimesh është fjala për arrestimet e kryera gjatë ditës së djeshme në vendin ton vjen ky shkrim në faqen 12 do të shohim të tjera shkrime më në brondsi flet deputeti Dashamir Shej situata e arrestshme ka për të qenë më e vështirë se sa ajo që e ka parashikuar qeveria në faqen 4, grupi parlamentar i Misis nis me deputetëve shqiptar dhe italian Fatmir Toçi sot takime në kryesinë e kuvendit. Kronik nga rrethës zbuluat baza e homoseksualve në qytetin e Durrësit, drejtësia e liron duke favorizuar prostitucionin në faqen 8. Kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të gazetës Telegraf për të vijuar me të tjera të përditshme. Do të jetë e radhës gazeta Tirana Observer në cilën do të keni mundësinë të lexoni super mashtrimet hetimet të 10 persona në pranga zbardhe skema abuzimit me rimbursimet e TVSH-s 26 milion dollar dëm shtetit. Statusi Rama zhvillimet në Bashkimin Evropian penguan Shqipërinë, Basha majoranca nuk po reflekton në faqen 5. Eurodeputeti Eduard Kukan shtyrja statusit për Shqipërinë nuk ishte një vendim i drejtë në faqen 4. Meta ironi me Berishën po bëhesh me holandez se Basha kreu i kuvendit i përgjigjet deklaratave të ish kryeministrit lexoni në faqen 3. Në opinion s'ka status duku një prav nga Edlira Gjoni në faqen 16, opinion Helmet e Sirisë dhe Helmi për status nga Luan Kurti në faqen 17, vlora në optikën e shqiptarve të shteteve të bashkurat Amerikës në faqen 18 dhe 19. Shohim të tjera shkrim, artisti merituar shuhet Fatosela, aktori i qindra roleve në faqen 7. Shkarkimet e mërimet në fushat 600 mësues do të largohen nga puna, Luan Hoxha i shefi shtabit fiton azil politik në shtetet e bashkuara të Amerikës. Nga shëndeti ja çfarë duhet të hani për të ulur kolesterolin, çmimet fituesit e anketës njeriu i vitit 2013 shpallen me 24 dhjetor speciale 10 celularët më të mirë të vitit 2013 në faqen 12 ndërsa nga letërsia cikël poetik nga Sokrat Habilaj në faqen 15 të Tirana Observer dhe kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të kësaj të përditshme për të ndalur në gazetën sportive Gol e cila vjen për çdo ditë për të gjithë ardhasit dhe tifozët e sportit. Do të shkputemi me gazetën Tirana Observer, kemi pasqyruar pra të gjithë titujt kryesor të kësaj të përditshme dhe do të ndalemi në gazetën Gol në të cilën do të lexoni Turpi, Kastrioti Byli, së vën në skem aktin e 2 të teatrit në faqen 2. Kupa e Shqipërisë Tirana Partizani eliminohen në shtesë në faqen 2. Nikola, qeveria përgatit një ligj të ri për spotet. Presidenti i FSHF Stadiumi i Ri Duka Neanar vendimi na duhet dhe financim nga shteti në faqen 2. Telashet e yllit Martino pret me 2 anar mesin. Leo merret në pyetje në hetuesi vion ky shkrim në faqen 10. Tavlant Xhaka Kuqezi merr në shtetësi shqiptare nuk ka më dyshime. Vllai i Granitit do të luajë me Shqipërinë. Lexoni këtë shkrim në faqen 2. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Gol dhe kemi mbyllur edhe minutazhin dedikuar pasqyrimit të shtypit të ditës. Në këto minuta keni pasur mundësinë të njeheni me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, por kështu edhe me pasqyrimin e shtypit të ditës. Në këto momente do të ndalemi për të parë parashikimin e temperaturave për ditën e sotme, ndjekim ndryshimet dhe rikthehemi sërish bashkë në studio.
ishin tot temperaturat e parashikuara në vend rajon dhe në botë, ndërsa në këto momente do të kalojmë të ndjekim ndryshimet që ka pasur kursi këmbimit valutor. Shohim. Pas ndryshimeve të kursit të këmbimit valutor është momenti që të ndjekim rubrikën e kalendarit historik. Do të shohim se cilat janë ato ngjarje pikërisht që datojnë me datën e ditës së sotme, padyshim që kanë lënë gjurmë në historinë botërore. Shohim. Më 19 dhjetor të vitit 1984, Britania e Madhe dhe Kina nënshkruajnë marrëveshjen për kthimin e Hong Kongut Kinës. Kolonia Britanisë së Madhe, Hong Kongu do t'i kthehet Kinës në vitin 1997, pasi marrëveshjeje historike të nënshkruar në Pekin sot. Raportonte në 19 dhjetor të vitit 1984, rrjeti televiziv botëror BBC. Po në këtë datë, kryeministri atëhershme britanike Margaret Thatcher firmosi deklaratën e bashkimit sino-britanike me homologun e saj kinez, Zhao Ziyang. Kjo marrëveshje zyrtarisht vuloste të ardhmen e Hong Kongut, duke transferuar atë nga një koloni britanike 6 milion njerëzve në Kinë. Marrëveshja përfundoi 155 vjet të sundimit britanik në koloni dhe kështu filloi një epokë re në tregti dhe diplomacinë mes dy vendeve. Presidenti kinez Deng Xiaoping, i cili ndoqi në një mënyrë shërimin e Hong Kongut, përshëndeti zonjën Thatcher. Ceremonia u shoqërua me shampanjë në sallën e madhe të popullit, para se delegatët që ndihmuan hartimin e marrëveshjes të ftonin në mesin e tyre edhe 101 të ftuar nga Hong Kongu. Në fjalën e saj, kryeministria Thatcher shprehej: "Rrethanat janë unike, marrëveshja është unike. Kjo është e drejtë që ne duhet të ndiejmë një sens të historisë, të krenarisë dhe besimit në të ardhmen." Deklarata përshkruante se Hong Kongu do të jetë pjesë në Republikën Popullore të Kinës dhe kjo do të konkretizohej prej një korriku të vitit 1997 dhe do të aplikohet për 50 vjet. Ajo do të jetë e njohur si rajoni special administrativ Hong Kong. Britania ra dakord të kthente Hong Kongut pasi garantonte se do të gëzojë një shkallë të lartë autonomisë, përveç në punët e jashtme dhe të mbrojtjes, dhe parimi i Kinës një vend dy sisteme lejon Hong Kongun që të ketë një ekonomi kapitaliste dhe të gëzojë të drejtat e lirisë. Kur zonja Margaret Thatcher vizitoi Pekinin në vitin 1982, atmosfera nuk ishte shumë miqësore dhe mendoi se nuk do të kishte një marrëveshje. Bisedimet rifilluan në korrik të vitit 1983 dhe përfunduan në vitin 84, vetëm 10 ditë para fatit kohor të 30 shtatorit, në kontekst një godinë e përgjakshme nga trupat në protesta në kryeqytetin kinez Pekinit në qershor të vitit 1989, e njohur si masakra e Tiananmen Square, bëri që marrëdhëniet mes Britanisë dhe Kinës të ftohen qeveria britanike. Nga frika për të ardhmen e kolonisë së saj, u përgjigj duke u dhënë pasaporta britanike në 50.000 kryetarëve të familjeve në Hong Kong, ndërtimin e një aeroporti të ri ndërkombëtar dhe futja një projekt ligji e të drejtave. Pas një seri takimesh diplomatike në mes dy qeverive në vitin 1995 dhe 1996, marrëdhëniet u përmirësuan. Në një korrik 1997, një ceremoni spektakolare, Hong Kongu festoi një epokë të re në jetën politike pas transferimit nën kontrollin e Kinës. Më 19 dhjetor të vitit 1776, Thomas Paine, një radikalist angles, botoi pamfletin e titulluar Kriza Amerikane ose shkurt e njohur si Kriza. Paine u largua nga kolonitë angleze për në Amerikë në vitin 1774. Atje ai kërkoi lirinë të shprehurit kundër shtypjes. Ai u dënua në Angli për shkrimet e tij revolucionare gjatë luftës amerikane për pavarësi. Ai udhëtoi bashkë me ushtrinë e generalit George Washington, e cila në ato momente po tërhiqej nga New Yorku. Generali Washington besonte se fjalët e Paine shprehnin shpirtin dhe idealet e revolucionit amerikan. Shefi i shtabit të përgjithshëm urdhëroi që pamfletit lexohej nga gjithë trupat ushtarake amerikane. Aktori amerikan Lee Bowman lexon pjesë nga Kriza: "Jetojmë në kohra që vën në provë shpirtin e njeriut, ushtari i verës dhe patrioti i shkëlqyer në këto momente krize do të tërhiqet nga të shërbyerit vendit të vet, por ai që përgjigjet tani meriton dashurinë dhe falënderimet e të gjithëve. Tirania ashtu si ferri nuk pushtohen lehtë, por megjithatë ne kemi ngushëllimin se sa më i ashpër bëhet konflikti, aq më i lavdishëm do të jetë triumfi." Para se të shkruante Krizën, Thomas Paine kishte shkruar një numër esesh të titulluara "Mendim praktik", të cilat u bën thirrje kolonive amerikane të shpallnin pavarësinë nga Anglia.
Në 19 dhjetor të vitit 1732, Benjamin Franklin, botues I gazetës së suksesshme në koloninë angleze në Amerikën e Veriut, shpalli se do të fillonte një përpjekje të re. Ai tha se do të fillonte botimin e një almanaku të quajtur Richard I Varfër, I cili më vonë u quajt Richard I Varfër I përmirësuar dhe almanaku I Richardit të Varfër. Almanaku përfshinte kalendar, tabela astronomike rreth hënës, zbaticave dhe kohën e lindjes dhe perëndimit të diellit, si dhe këshilla dhe shprehje të urta. Suksesi ishte fenomenal, pjesërisht sepse Benjamin Franklin botoi tre edicione më të dhëna lokale rreth New England, jugut Amerikës dhe disa prej kolonive. Në Richardin e Varfër, Franklin krijoi një komentator fiktiv I cili ishte shumë praktik dhe jepte këshilla të mençura. Më 19 dhjetor të vitit 1932, BBC World Service fillon transmetimin si The BBC Empire Service. BBC është rrjeti televizivi I themeluar publikisht I Britanisë së Madhe, si dhe është rrjeti më I madh dhe më I vjetër në botë. Ai operon disa kanale televizive dhe radio stacione në Britani dhe në botë. Shërbimi internacional I lajmeve I BBC-së, BBC World, transmetohet rreth botës. Shërbimet vendase të BBC-së janë themeluar nga licenca televizive, një kërkesë ligjore për secilën shtëpi britanike me një marrës televiziv, që është në përdorim për marrjen e transmetimeve pa marrë parasysh nëse shtëpiakët ndjekin BBC-n apo jo. Shtëpitë që janë vendbanimi personave mbi 70 vjeç nuk merren parasysh dhe kjo kërkesë nuk ja anashkalon as dëgjuesit e radios. Shërbimi BBC World Radio u themelua nga zyra jashtme Commonwealth dhe stacionet televizive operohen nga BBC Worldwide nën bazat komerciale të lidhjeve satelitore dhe kablovike. Kjo dorë komerciale e BBC-së, e cila formon gjysmën e UK TV, së bashku me Virgin Media, British Broadcasting Corporation ose shkurt BBC, është rrjeti më I madh transmetues në botë. Ai numëron mbi 28500 punëtorë dhe ka një buxhet vjetor prej 4 miliardë eurosh. Misioni I filluar I BBC-së është të informojë, edukojë dhe të zbavisë. BBC World është një nga radiostacionet ndërkombëtare më të dëgjuara në botë. Programet e BBC-së transmetohen në 33 vende të ndryshme anëmban botës përmes radios, televizionit, satelitit e të tjerë. Ndryshe nga programet normale të radios apo televizionit të BBC-së për Britaninë e Madhe, të cilat financohen kryesisht nga taksat e licencimit, transmetimit e BBC-së World Service mundësohen nga fondet e qeverisë britanike, por politikisht ai mbetet gjithmonë I pavarur. Menjëherë pasi filloi transmetimi mbreti George I 5 u bë mbreti I parë për të dhënë një mesazh në ditën e Krishtlindjeve nga radio. Në vitin 1940 shërbimi jashtëm I cili zëvendësoi shërbimin perandorisë u zhvendos në qendër të Londrës, e cila është ende edhe sot seli e BBC-s World Service. Pas luftës së dytë botërore BBC pa një revolucion tranzitor që çoi në rritje të madhe në numrin e radioveve në mbar botën. Kjo rezultoi në një audiencë të madhe globale. Shikues të Channel One, kemi përfunduar këtu Infomorning për ditën e sotme. Pas pak do t'jeni me Stelën dhe Klevisin në One Morning. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.